Dua t'i kthehem prapë atij insertit që pam, ku kishim zotin Bislimi I cili refuzon ftesën e Lajçakut për takim Bruksel. Okej, dakord, ideja e gjykatës kushtetuese, unë ju mbështes në këtë pikë, po a mendoni se zoti Bislimi nuk e di këtë? Për çfarë e vazhdon këtë konflikt me pra zoti Bislimi me Bashkimin Evropian, për çfarë e vazhdon konflikti me Shtetet Bashkuara të Amerikës? Kush është thelbi I këtyre përplasjeve? Populli I Kosovës të ka vetë besuar. E ka vetë besuar qeverinë. Pra të ka besuar ty. Dhe ti duhet të besosh popullit tënd. Bislimi ka bërë një takim të fshehtë në Bratislavë me Lajçakun. Dhe vetëm pasi e kanë gjetur disa të tjerë, është detyruar Bislimi ta pranojë. Pra ka bërë takime të fshehta. Zotëri, Ibrahim Rugova, kur u ekzaminua me smundjen e rënd kancer, tumor, doli para popullit të Kosovës dhe tha, unë jam diagnostikuar, por deri në minutën e fundit, së bashku me ju, do të luftojmë për realizimin e ëndrrës tonë. Pra, zotëria nuk pa di kurajën, të thoshte, jam takuar, kam biseduar. Unë di gjëra që për arsye madhore nuk mund t'i them tani në këtë moment. Por di që problemet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës të qeverisë Kurti janë shumë të acaruara. Dhe nëse e keni gjekur dhe deklaratën e Kurtit, tha, ne kemi partneritet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se nuk pajtohemi në disa qëra, mos harrojmë se O'Brien tha që Kurti ka gënyer, qetër gjë na ka thënë në tavolinë, qetër gjë ka thënë pasi është larguar. Po, ishte I drejtë. Qetër gjë ka thënë pasi është larguar nga tavolina. Dhe unë jam I prirur të besoj deklaratat e diplomatit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, jo të Albin Kurtit, zotëri. Absolutisht. Një pyetje kisha zgjuar. Pavarësisht se ai është kryeminist I Kosovës dhe shumë njerëz albinist që e mbështesin Albinin, e quajnë sërbanist që po realizon ëndrrën e madhe, zotëri, kur në shkruhet të situacioni, në shkruhet të situacioni, sepse ata kanë përdorë dhe I varën tjetër, që nuk është I obligushëm për të firmosur, po është I detyrueshëm për të zbatuar. Dhe atëherë, do të shohim që është më I rëndë se sa ka qenë o situacioni në fillim. Pra ka autonomi ekonomike, autonomi kulturore, sociale, shëndetësore, dhe ka një organizim me këtë lloj autonomie. Thjesht nuk ka diplomaci dhe politikë.